Dy viktimat e masakrës në Panaja të Vlorës, të cilët u ekzekutuan me breshëri kallashnikovi, Shpati Lena dhe miku i tij Hakim Xhezo, mendohet se ishin duke udhëtuar drejt burgut të Lushnjës në momentin kur ju bë prit nga autorët. Hetuesit kanë gjetur në mjetin e viktimave rroba dhe ushqime, që besohet se do t'ia dërgonin Eduart Xhezos, vëllai të Hakimit i cili është dënuar me 15 vite burg për vrasjen e Arben Beqirajt. Ndërkohë, policia e Vlorës ka shoqëruar 15 persona të dyshuar se mund të kenë informacion për vrasjen, për të ndihmuar në këtë mënyrë hetimet në zbardhjen e identitetit të autorëve apo të porositësve të krimit. Por ende policia nuk ka asgjë konkrete dhe asnjë emër si të dyshuar kryesor të ekzekutimit mafioz. Lena dhe Xhezo u vranë mëngjesin e sejintes, ku mbi 60 plumba bën shosh pjesën anësore të mjetit në krah të shoferit, si dhe xhamin ballor. Autorët i kanë ndjekur prej ditësh viktimat, por kanë pritur momentin për t'i vrarë kur ata ishin jo në një mjet të blinduar, kjo për t'u siguruar që asnjëri të mos shpëtonte gjallë. Makina që u përdor nga autorët rezulton të jetë e vjedhur në Durrës dhe më pas i janë vendosur targa italiane. Ai është fiksuar nga një kamerë sigurie në hyrje të autostradës, ku sipas burimeve, autorët shfaqen të maskuar me kapuç. Në mjetin tip BMW që u doq nga tre autorët, u gjetën tre kallashnikov. Por shkrumbimi i makinës ka vështirësuar gjetjen e gjurmëve apo provave materiale që t'i çojë drejt identifikimit të tyre. Vrasja e dy fish dyshohet për hakmarrje, pas ekzekutimit të biznesmenit Arben Beqiraj nga Eduard Xhezo, vllai i njërit prej viktimave të sejintes.